Welcome to the weekly press briefing of the Kosovo Specialist Chambers. Mirë se vini në informimin javor të dhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarëve informacion të përditësuar mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. Gjykimi në çështjen gjyqësore Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi rifilloi të hënën me 25 shtator me dhënien e dëshmisë së dëshmitarit të 26 i thirrur nga prokuroria. Sipas përmbledhjes së shkurtër të lexuar në sallë të gjyqit, dëshmitari dhe anëtarët e familjes së tij u mbajtën të ndaluar nga anëtarët e DHSK-së më 1998, ku pas kësaj disa nga anëtarët e familjes së tij u vranë. Dëshmitari dëshmoi me masë mbrojtëse, me ndryshim të zërit dhe të ftyrës dhe u mor në pyetje nga prokuroria mbrojtës e viktimave dhe mbrojtja. Të martën, dëshmitari i 27 i thirrur nga prokuroria filloi dhënien e dëshmisë, e cila vazhdoi të mërkurën dhe seanca ishte plotësisht e mbyllur. Gjykimi u mbyll dje për këtë javë dhe seanca do të vazhdojnë me 9 tetor. Me 21 shtator, trupi gjykues në të njëjtën çështje gjyqësore miratoi kërkesën e mbrojtjes së Selimit që të lëshohet versioni konfidencial me më pak redaktime i vendimit të konfirmimit të akt akuzës për të pasqyruar versionet e disponueshme me më pak redaktime të akt akuzës dhe dosjes paraprake të ZPS-s. Në çështjen gjyqësore, Pjetër Shala, dëshmitari i parë i thirrur nga mbrojtja, zotëri Bardyl Mahmuti, përfundoi dhënien e dëshmisë të entën e kaluar. Seancat në çështjen Shala do të vazhdojnë të hënën me 2 tetor në orën 9:30 dhe janë planifikuar të vazhdojnë të rijavë. Në lajme të tjera, ekipi për komunikim dhe ndërgjegjësim i dhomave të specializuara të Kosovës vizitoi Kosovën javën e kaluar, ku u takuan me studentë të drejtësisë dhe shoqërinë civile në Prishtinë dhe Vërbotës. Që nga 2018, ekipi për komunikim dhe ndërgjegjësim është takuar me mbi 3300 njerëz gjithandej Kosovës, duke ofruar informacion për gjykatën, duke dëgjuar mendimet e njerëzve dhe duke ju përgjigjur pyetjeve të tyre. Me 24 shtator, dhomat e specializuara të Kosovës morën pjesë në ditën e vizitave vetëm paq në Hagë. Me që rast hapën dyert për publikun e interesuar që vizituan gjykatën, dëgjuan prezantimin lidhur me mandatin dhe proceset gjyqësore të DHSK-së dhe bën pyetje.